është shënuar viktima e parë nga termeti në Bosnjë e Hercegovinë. Bëhet fjalë për 28-vjeçaren Elmira Sefo, e cila u dërgua në spital në gjendje të rëndë shëndetësore. Ajo ka arritur në spital pa puls, teksa nuk ka arritur të mbijetoj plagëve. Edhe prindrit si dhe motra e saj janë lënduar nga tërmeti. Ndryshe një tërmet 5.9 ball goditi mbrëm Bosnjën, teksa lëkundjet u ndjen edhe në Kosovë.